Shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm u ka kërkuar tregtarëve të ulin shepenat këtë të shtun për një orë. Kjo thirrje erdhi në shenjë proteste për shkak të gjobave që qeveria ka parashikuar në paketën fiskale që do të hyjë në fuqi vitin e ardhshëm. Ndërkaq Albert Naso, përfaqësuesi i kësaj shoqate, theksoi se qeveria ka vetëm 10 ditë kohë për të marrë në konsiderat kërkesat e parashikuara. Do vazhdojmë protesta dhe greva në forma të ndryshme. Ne i lëm një 10 ditë çafat ka boll që thotë që unë kjo pik nuk bëhet dhe kjo pik bëhet. Këto kërkesa që ne i kemi kërkuar, 5 kërkesa, janë plotësisht realizueshme. Mëtej Naso theksoi se në qeverinë Rama janë mbyllur mbi 100.000 biznese të vogla e të mesme. Një seri gjëra që po i ndodhin biznesit të vogla dhe të mesëm të Shqipërisë, i cili është ndodhur në presione të mëdha që nga viti 2014 ka marrë goditje nga më të rëndat, dhe gati 100.000 biznese në këto 9 vite janë mbyllur. Që do të thotë, mbyllja këtyre bizneseve janë larguar nga ky vend. Mirat punësuar? Kreu i shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm u shprehi vendosur që do të vijojnë protestat nëse qeveria nuk i merr në konsiderat kërkesat e tyre brenda afatit 10 ditor.